Po, mund të jetë, mund të jetë, është një vendim që, si thash, do ta merrni vesh kur të ndodhin këto dy procese. Unë nuk i tremem gaz, nuk i tremem përgjegjësisë dhe ju e dini shumë që jam shumë i lidhur me këtë qytet edhe jam shumë i ndinjuar për çka i ka ndodhur këtij qyteti. Pra, ky është një qytet ku gjyshit e mi janë rritur, prindet e mi janë rritur, nuk se njoh më. Pra, unë shkoja me babain tim te Lodrat, ju e dini që Lodrat s'janë më. Unë shkoja me, kur isha adoleshent, me shokët e mi në teatr, ai teatr nuk është më. Pra, e gjithë lagja ime, e gjithë qyteti im, ku unë kam kujtime, ku kam copëza të historisë time, të historisë prindëve të mi ku janë njohur, të gjyshërve të mi ku punonin, të gjitha këto janë rrafshuar që të pasurohen këta të bëjnë vila të cilët nuk jetojnë as tanë Tiranë. Kështu që arsye kemi boll, emocionale, intelektuale, të gjitha i kemi për të përballur me këtë grupim të vogël që në një farë mënyrë po na i merr gjithatë që ka qenë përbashkët. Por ajo që po them është se diskutuat edhe pak që parë çështë kandidatëve. Ti je sigur që kandidatët nismësuri kanë përparësi, kanë një epërsi të jashtëzakonshme përballë gjithë kandidatëve që mund nxjerrin këta për tre arsye. E para sepse kanë epërsi morale. Pra, kandidatët që do sillin këta si për Këshill Bashkiak, si për bashki etj. Kanë qenë bifadrom, kur ne kemi qenë në rënojat e teatrit, duke ngrënë dru, sepse teatri, Këshilli Bashkiak, i falte tokën publike, ja falte një privati, apo bëhej palë. Kjo nuk vlen për kandidatët e Një Partisë sekund, një Demokratike. sekund, një sekund. Po vlen për palën tjetër, sepse atë kemi përballë. Një. E dyta, kanë epërsi pavarësi. Pra, ju e dini shumë që cilido nga ne që të zgjidhet për të shkuar në drejtimin e bashkisë apo në Këshill Bashkiak, do jetë një nga ne. Nuk do të jetë se cilido që të zgjidhet nga këta, gjithë kandidatët, qoftë të Berishës me Metën, qoftë të Ramës, e dim që nuk do jenë ata. Do jetë vendime do merren kryeministri ose do merren ke Selia e Sali Berisha apo Ilir Metës. Pra, në këtë pikë kandidatët tan janë më të pavarur. Dhe e treta, po ti shohësh për hir të vërtetës, janë edhe më të shkolluar, janë profesionistë të cilët nuk jetojnë në politikë. Pra, kur zgjohen në mjes, i kontribuojnë këtij qyteti me profesionet e veta, si mjek, si inxhinier, si pedagog, si ekonomist, si gazetar. Pra, ju kanë një profesion të vetë. Përballë Veliajt ose përballë mjekut Ali Mehmeti apo Belind Kolliçit, edhe ai i shkolluar në Amerikë, Gerti Bogdani. Jo, kam biles kandidat që ju përmendët përveç Iron Veliajt, kam vlerësim. Jemi sinqer. Problemi që kanë. Pas një replik me zotin Kolliçi? Jo, nuk kam pas ta tregoj fabulën, po çështja sportive ka qenë shumë serioze. Un kam për kandidatët që ju përmendët, Gerti Bogdanin, Ali Mehmetin apo zotin Kolliçi, kam respekt sepse më duken çuna të mirë, të shkolluar. Problemi nuk është me ta. Problemi është që ti do nga ata që të zgjidhet, nëse do të fitojë, nuk do jenë ata, do jetë Ilir Meta me Sali Berisha. Tash këtë e dim ne, domethënë ka njëri që s'e di këtë. Pra kushdo që shkojë atje do jetë Sali Berisha.